ministri, mi mrama. Ja punë në të përsërin e takimin e radhës se Bejta Gjile, për që parosin gjithë një vlerat më artistikit, satirës, humorit dhe Bejta në shpëtërami. Pra vlerat të vitit, e gjithë spektaklin tonë me një poqet frejt Bejta shë, nga kopsi për dosë shpëtërami. Dhe do të performojnë sonë të parajush, Bejta Gjile më të mirë dhe në të zërë të qytetit shkollës. Bejta, kana, humori, sonë e dhe ndërthura me mishdim nga regjizori Bojar Corari, do t'i zonë të parajush si një arore kashme e humorit të shkodve nëzës. E psa i shkodve, që si nda si herë, që si nda si herë puna të ashtë një jakësin i shpresa, e cina të dënqafë më shtira u kësë në fosë, për me përbalu me korraju në italinë dhe sfida të njësë. Grupi Bejta Shkodera në Show, që përfacojme këzë e më i fëqishëm të ashtë një qyteti shkodres, dhe zonë të parajush me një bilansh pozitiv dhe me përtus të darë, falë shtetje studi, poqishme dhe ardaste. Ju jemi shumë një njës dhe nga stati organizatori këti spetakli, ju meritoni një falenderim pa dhe një të artukitit fëqishme. Jemi dhe të tjeni gjithon një forcë e malë për e njësë dhe nëzitëse për përfasimin matë dinitos në tamë. Zoja dhe zotëri, sonë të parajush në këte spetakli, do tjetë, këntarja e mrekullushme Alma Vetaj. Akin Lola, Njerim Gjongita, Tastier Juan Dagistani dhe Miri Gjurani, Klarin Ebesaks, Indrik Kodarlo, Fornija Sani Hysejnë, Kamrat Stati Luskaj. Humoristat e shkodrës të mrekullushme Drane Gjajnë, Mohamed Qitini, Grupi Mërkaze Maras, nga shkodrina e Sazirqe. Bejta Gjil Akim Rodina, dhe grupi Bejta Gjil dhe parodisti i mrekullushëm dhe Bikutin. Libreti spektakli, Jerin Gjombuta. O hec artistik, Luan Dagistani. Ha dhe takistoj në Hamel me Funskej, regjizori, spektakli, organizatori, Zotin Bojan Gjorani. Arsidunin që qilë për nëja, dalim betër për marit, ja ku mlohem si ma hera Bejta Gjile për pak arëthim. Zoja dhe zëtëri mirë mërëma dhe njësi këtë ardhë në këtë aktivitet të ashmer kandesinat të takimit Bejta Gjile të qëtetit Shkodër. Jurojmë të gjithë mirë së ardhën dhe të kanoni sa dhe mirë e sa me këzuarë këtë natë. Falenderojmë Zotin Zemra Husha, i cili nga prej mundësin e organizimit dhe zhëllimit një aktivitetit këtu në Pluskaj. Dhe është i privilegj që e meriton Bejta Shkodrane që ka qenë dhe të tjetë një në shkyllat kërësore të humorit karakteristik Shkodrane. Edhe ne, grupi Bejta Shkodrane Show, për këtë qëllim kemi përnuar dhe përnojmë që ta rinërim Bejta në nivellin e lartësit e duhur. Sonte, për të kryur sa të pak, imajin në asaj tre vite të takimit Bejta Gjile, kemi moderatore pra nesh, Angela Vasvija, vajzën e të mavit Gjoshe Vasvija. Gjoshe Vasvija ishte me njështër i malë, jo të me titull, për artist i njënër, një minjer e humorit shkodran, njeri që punoj gjithë jetën e ti me përkushtim të jashtëzakonshëm dhe me mirim të ambicën e devotshmërinë për zgjallërimin e jetës kulturore artistike të qytetit. Ai në të gjitha rolet e tij që luajti, komedi, në satirë, humor, parodi e Bejta, spikoi hapësira e tij e jashtëzakonshme. Gjithashtu, me kitarën e tij që se ishte nga dora si çast, këto a i mirë të rëzvetës njërës, kërën të atmosfera humori, entuziasmi, qëllëron të energji pozitive dhe gjatë të gato besim për të armen. Jo e të maji, për të gjithë ata pararëndës, bashkohës, bashkëmëndor të ti, që punun me të vëshmërit lartë dhe që në alanë një trashgjimi shumë të pasur në fondin e artë të kulturës këtërane, ne i nërojmë, i respektojmë dhe të të kujtojmë vazhdimisht.
Di qëllimi që bën edhe kjo aktivitet, spektakël që organizojmë sot këtu në Pleskajnë, që është një natë e vogël magjike e humorit të madh shkodran. Dhe tani Angela, është momenti për të filluar dinamikën e spektaklit, por përpara se të filloj, u ndeshëm me ju dy fjalë si moderatore, cilat janë emocionet që ndjeni të çastën. Si e përjetoni ju këtë atmosferë të këtij spektakli, të këtij koloseu, që pas pak çastësh do të ndeshim në dy luftim betajit më të mirë në Kërcan. Dhe cili është mesazhi që ju përcjellin urimin të qef pranishme. Zoe Angela, fjala për ju. E, unë kam fjallë sa më dhe emocion në vërtet, një emocion në jërë zakonisht i mamë, e kemë para më një këtë shkodranë, atë darës dhe shkodranë, bejta gjimë, artista dhe mëjë shkodranë, kanë parëme. Ashtë një nëjë më për mundë sa më dhe me kemë moderatorë në një spektakli. Një spektakli dhe më bëjë dhe një mesaj nga familje, jane. Një falëdhëri shumë ju dhe komunitetin që në qërë falëdhërimit. Komunitetin ku jetojo, në qërë gjithë falëdhërimit dhe komplimentet që ju një pashku në mërëma, ka që më reguri me ba për bejtë shkodrate, me që baba gjithë shkodrate pjesë. Komunitetin me Triestës, ishte organizur një mërëkuri atje, me që ato e kujtoj me shumë mëste, në falë e Angela që pashkon, që i zotë një bojarë dhe qitë spektatorit dhe qitë grupit, një duart të kitit matë dhe një falenderit matë. E mëndje i falenderit nga zemë janë gjithë si spektakel, komunitetin dhe në takimet e arqme i vdojmë për një festivalin me masinë. Pate, të shtini një spektakel e dhe të arim hapër. Pa e mërë të një shtetë, po të një hapër të një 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 të